Po ashtu siç janë gjitha ndeshjet vështira dhe sot e dinim që do të ishte mjaft e vështirë sepse përpos vlerave që ka skuadra e Tahutës, po edhe rënditja në klasifikim e bën akoma më të vështirë këtë sfidë dhe tjetra ishte fakti që dy skuadrat nuk kishin shënuar në të javë para dhe sot duhet të ishin para faktit që ishte shumë po çon një ndeshje tjetër pa shënuar. Ne u liruam shpejt, patëm dhe fat sepse nisëm lojën me gol. Dhe pastaj doje të administroni, por asnjëherë nuk në futboll nuk është e thënë që të shkojë çdo gjë vaj. Hym në vështirësi me dalën e kartonit kuq të Shetës dhe ndërkuam lojën, luajmë për një pjesë të madhe me një lojtar më pak, por ditëm të qëndrojmë mirë në fushë, ditëm të mbrohemi mirë dhe goditëm në momentin kur Teuta nuk kishte më energji, besoj, dhe aty pastaj çdo gjë u bë më e thjeshtë për ne. Ishte një fitore që ishte shumë e nevojshme për ne në këtë momente, na jep shumë oksigjen, jep shumë besim tek vetja. Jemi afruar dhe ndeshjet e mëparshme fitores, por sot e bëm fakt dhe jemi shumë të gëzuar. Duhet të shijojmë të fitore. Kishim nevojë për një tre pikësh sepse nuk mund ta themi atë transfer, sepse në transfer luajmë në çdo ndeshje, në çdo javë, por është e vërtetë që thatë ju që është një kundërshtar direkt, një rival direkt për këto dhe për kjo patjetër që na gëzon shumë. Por e dim që jemi prapë në rruga është e gjatë dhe do jemi në vështirësi sepse përpos faktit që edhe ju e thatë që nuk luajmë fushën tonë dhe kjo sot kishim një atmosferë ndryshe sepse kishim në mbështetjen e publikut tonë dhe skuadra sikur kishte një tjetër dëshirë, tjetër grind, tjetër ritëm në fushë dhe shpresoj që edhe ne të paktën të luajmë me tifoz në ndeshjet në Tiranë. Është vërtet që kam në dispozicion lojtar me eksperiencë dhe ndonjëherë është dhe e vështirë të menaxhosh, por kur ke rezultate bëhet akoma dhe më lehtë. Dhe sot ne morëm një rezultat që na bën që të gëzohemi të gjithë, por e dim që kemi një rrugë të vështirë përpara dhe po besojmë që ke kontingjentin me eksperiencën që ka, do të dim ta menaxhojmë me kujdes dhe do të mundohemi që të marrim më të mirë në çdo ndeshje. Normalisht ne ndeshjen e kishim përgatitur shumë mirë, dishim që kishim përballë një skuadër të mirë organizuar, por mos harrojmë të lushim fushën tonë para publikut tonë. Dhe e menduam ta filloshim lojën që impresion, por në momentin e parë sa filloi lojën, ne fillojmë lojën me 0-1 disavantazh. Golat të tre golet e ekipit kundërshtar vinë nga hiçi, nga një përgjumje totale e mbrojtjes sonë, e skuadrës sonë dhe goli i tretë u dënuam në momentin më të mirë të skuadrës se ishim edhe me një lojtar plus në fushë, sepse kundërshtari ishte dënuar. Mund të kishim një tjetër fund dhe pretendoshim pse jo ta ktheshim lojën nga 1-2, ta ktheshim lojën në favorin ton, por si ishte shkruar fati ndihmoi dhe kundërshtarin në këtë momente. Besoj skuadra masaj neshe është rënduar pak psikologikisht, por mos harrojmë se ne jemi Teuta, jemi Durrësi, jemi ajo skuadër që vjet u cilësuar i rrushja e kampionatit dhe mendoj jemi po ne që do dalim nga ky ngërç psikologjik, nga ky ngërç pikësh, duke filluar që në javët vazhdim.